Ne do të flasim sot me profesor Sadri Ramabajin, të cilën e kemi në lidhje Skype. Profesor, të përshëndes. Përshëndetje nga Prishtina, faleminderit për ftesën. Profesor, dua ta nis këtë bisedë me pyetjen se si e komentoni ju këtë takimin e sotëm të ambasadorit të SHBA-s, pra Hovenier, me kryetaret e komunave në veri. Që t'jem jashtëzakonisht i hapur, te i kalim të kompetencave të ambasadorit. Pse i shuani ju te i kalim? Vienës janë të përcaktuara qartë. Unë kuptoj që ambasadorët e Shtetit të Bashkuar të Amerikës këtu në Kosovë deri në vitin 2008 dhe më pas disa kalimeve të veçanta që ka pasur tranzicioni politik në Kosovë, kanë luajtur rolin pothuajse të kryetarit të shtetit, respektivisht kryeministrit. Por pas vitit 2008 takimet kësaj natyre cënojnë thjesht rregullat elementare të diplomacisë. Unë e kam parasysh se ata e din, por duket që nuk ju a ka thënë askush asnjëherë. Është drejt për drejt Beogradi, përgjegjës për këto skenat palakmueshme që po ndodhin në veriun e Kosovës, dhe pjesërisht edhe politika e papërgjegjshme qeverive paraprake në Kosovë, sepse de facto prej vitit 2000 tutje, për shikuesit duhet ta potencoj faktin që saktësisht prej natës e 3 dhe 4 shkurtit të vitit 2000, kur qenvrar 10 qytetarë shqiptarë në pjesën veriore të qytetit të Mitrovicës dhe dëbuar në sytë kforit francez mbi 12.000, Serbia de facto kishte krijuar një oazë të krimit në veriun e Kosovës dhe udhëhiqte me atë pjesë të Republikës së Kosovës. Tashmë është sekret publik në atë pjesë ka lulëzuar krimi për vitet të tëra dhe ka koketuar politika me krimin. Këto janë evidentuar edhe për institucioneve të specializuar amerikane dhe janë raportuar që është e vërteta. Institucionet e Uleksit i kanë toleruar dhe Beogradi ka livadhisur si ka dashur në atë pjesë duke e trajtuar si pjesë të Serbisë. Ju e vu të re që as flamujt e Republikës Kosovës nuk kanë qenë të instaluar në kuvendet komunale, si i themi ne këtu në Kosovë, bashkive. Ndërkaq, pas 14 shkurtit, kur në qeveri erdhi, u instalua qeveria re, në fakt, pas fitoreve të vendosjes, një fitore që do duhet ta përsëris edhe tash, ka qenë e karakterit plebishitar, referendumial, sepse qytetarët ishin ngopur me papërgjegjësinë e politikanëve në Kosovë dhe ky proces tashmë po jep frutet e veta. Sigurisht data e 26 maj do të shkojë në histori si hapi i dytë i rëndësishëm pas shpalljes së pavarësisë 17 shkurtit të vitit 2008. Unë mendoj se diplomacia perëndimore ka dështuar me veriun dhe do duhet ta pranonin se kanë dështuar, sidomos Bashkimi Evropian, sepse ka 10 vjet që zvarritet procesi dialogut atje dhe de facto ajo pjesë e Republikës i është lënë nën kontroll krimit të organizuar ordiner dhe politik, sot e pam madje edhe çndrimet e një pjesë të politikanëve serb atje, cilët fishkluan Goran Rakic, njëri prej figurave më të inkriminuar politikës serbe në veriun e Kosovës, që dihet se ka qenë kryetari më hershëm i komunës Mitrovicës së Veriut, është pjesë e listës së krimit dhe këtë e kanë evidentuar si thashë edhe institucionet amerikane. Por ai sot u fishkluan nga qytetarët serb dhe u cilësua si tradhtar. Në fakt, më 26 maj është bërë çlirimi real edhe i qytetarëve
sërb të veriut të Mitrovicës, sepse ata janë hallë që 20 vjet nën diktatin e krimit të organizuar atje. Tashmë është gjithashtu sekret publik se dhe vetë Serbia, kreu i shtetit sërb, është kokë këmbi lidhur me krimin dhe për këtë ditë më parë ka raportuar gjatë magazini amerikan New York Times. Ai është i lidhur me nën tokën e krimit dhe natyrisht fijet e tij kanë shkuar edhe deri në Mitrovicën e Veriut dhe tashmë dihet se është vrasi reali politikanit realist serb i, që u vra para 3 viteve dhe i organizimeve të kësaj natyre kriminale. Ai është kryeministër model, që është e vërteta dhe adetar i përkryer. Dhe në këtë drejtim po kryen detyrën kushtetuese të tij. Unë kam përshtypjen se po ju mban edhe ligjërata politike atyre diplomatëve që nuk po e përfillin shtetin e së drejtës. Zgjedhjet në veri do duhet të mbashin në 10 orë me që lista sërbska u komandua nga presidenti sërb që të lëshoj institucionet legale. Dhe vendi shkoi drejt krizës politike. Natyrisht, ligji kushtetuta e përcakton qartë se si duhet veprohet situata të tilla dhe këshillat e diplomatëve perëndimor nga presidenta u përfillën atë botë që të shtyhen këto zgjedhje për prill. Pse ndodhi kjo marrëveshje mes ndërmjetësuesve ndërkombëtar dhe institucioneve udhëzve të institucioneve të Republikës së Kosovës, sepse gjykoj se do të arrihe një marveshje deri në prill dhe do të ecet në rafshin politik në zgjidhjen e situatës atje me mjete politike. Gjdo gjë e mundshme nga pala kosovare është dhënë në këtë drejtim. Marveshja 27 shkurtit në Bruxelles është rikapitulim i gatishmërisë palës shqiptare për të ecur tutje me mjete paqësore. Nuk është se ajo marrëveshje ishte krejtësisht e dobishme për palën kosovare, por ishte një kompromis i radhës pas shumë kompromiseve që kanë bërë udhëheqja e Kosovës dhe do duhej që de facto aneksi i kësaj marrëveshje më 18 mars në Ohër të ishte më i përplotësuar, por me që dështoj Brukseli që ti imponoj aneksin e mirëfillt presidentit serb Aleksandar Vučić dhe Bashkimi Evropian nuk mund ta pranonte publikisht dështimin e procesit, atëherë u la në heshtje arroganca e presidentit serb që mos të jetë i gat, mos ta nënshkruaj marrveshjen. Tashmë pala ndërkombëtare respektivisht Unioni Evropian i ngarkuar si pas rezolutës së vitit 2010 nga ana e OKB-s për të qenë ndërmjetësues respektisht lehtësues i këtij dialogu, ose duhet ta pranoj dështimin, ose duhet të ushtroj presion ndaj palës serbe që nuk po e përfill marrëveshjen. Edhe dje në takimet që pati kryeministri me palët ndërmjetësuese ndërkombëtare e pohoi qartazi se marrëveshja e Brukselit dhe aneksi i Ohrit duhet me to duhet ecet përpara dhe duhet të respektohen. Natyrisht në tërsinë e saj, sepse nuk është marrëveshja e Brukselit tryez e suedeze që të marrin Vučići çfarë don dhe të lënë çfarë don, siç ka deklaruar. Ndërkaq, këto ditë, sot madje, ministri i mbrojtjes i Serbisë paralajmëron në mënyrë ultimative se ushtria serbe në ora 14 është e gatshme të marrë operacione sipas komandës dhe është pranë kufirit Kosovës, ndërkaq heshtja e diplomacisë perëndimore flet se nën Rogoz do të mund të ketë të fshehur ndonjë marrëveshje që e tu mirë aneksimin e veriut të Kosovës pa si thush
vullnetin politik të udhëheqjes së Kosovës. Tashmë, qeveria e Kosovës ka ofruar një model që i është kërkuar, që është e vërteta, dhe ai model është evropian, sepse aplikohet në një shtet të bashkimit evropian, është fjala për modelin e zgjidhjes së çështjes së pakicës serbe në Kroaci, dhe kë model do të ishte jashtëzakonisht i përshtatshëm për pakicën serbe. Ndërkaq, pala serbe insiston në Republika Srpska. Ky defunksionalizim i Republikës natyrisht që nuk do të tolerohet. Unë mendoj që ka ardhur momenti historik që diplomacia perëndimore të ushtrojë presionin e dur ndaj si të shpinjollit të Putinit në Beograd, sepse Aleksandar Vučić de facto është një marionetë e Putinit për që po pretendon të krijojë një front të dytë të luftës në Ballkan dhe pa presionin e Mirfield nuk ecet tutje. Natyrisht që në rast se nuk do të ishin të gatshëm të pranonin pozicionin e marrëveshjen e propozuar, respektivisht modelin e propozuar nga pala shqiptare, atëherë kanë modele tjera, janë dikun 15 modele të ngjashme që rregullojnë çështjen e minoriteteve në nivel të bashkimit evropian. Ndonjëri prej tyre gjithsesi do duhet i përmbushte kërkesat e 32.000 banorëve serb atje në veriun e Kosovës, sepse nuk kemi më shumë. Ata nuk janë interesuar as tash dhe as më herët për çështjen e minoritetit serb, sepse minoriteti serb në Kosovë, fal pa Kosovat i Sarit dhe kushtetutës, është ndoshta minoriteti më i përgdherur në nivel evropian dhe gëzon gjitha drejtat e mundshme. Nuk ka shembull më të mirë që është e vërteta në nivel evropian, por e kanë hallën e territorit dhe janë përqëndruar eksplicit në veri të Kosovës, ku dihet arsyet janë të karakterit geopolitik, geostrategik dhe geoekonomik. Mitrovica është, si thuash, arka, banka, respektisht pjesa më pasur e Evropës ndoshta. Dhe si rezultat i kësaj, sigurisht që nuk është vetëm për Republikën e Kosovës, por përgjithsisht për kombin, duhet konsiderohet ajo pjesë e veriut të Kosovës si sfera më jetike, interesit më jetik nacional. Jo, kjo ide është e çoroditur, që është e vërtetë. Kjo fletë si është se kemi të bëjmë me një opozitë të shpartaluar në Kosovë, gati thuj se si një opozita në Shqipëri. Për fatë keshë në të dy republikat tona, sistemi demokratik ka dëshmuar se është te për i brisht. Nuk kemi opozitë me fillë, sepse opozita reale nuk po e gjenë vetën pas humbjes katastrofale të 14 shkurtit ende, dhe sot e pas 2 vjetë e sa. Për kundrazi, ne kemi të bëjmë me një betejë politike të ashpër për shtrirjen e sovranitetit të Republikës gjithandej ku është territori i Republikës. Dhe këtë përpjekje do të duhet shikuar kështu dhe do të duhet mbështetet jo vetëm nga opozita kosovare, por do të duhet mbështetur edhe nga qeveria shqiptare, sepse, si që thash, veriu i Kosovës është interes nacional.
Mirë, profesor, tani duhet të ndalemi pak për të zhvilluar edhe më shumë pra deklaratën që ka bërë ministri i jashtëm serb Ivica Dačić. E ndjekim dhe më pas rikthehemi. Në vend të normalizimit ne vazhdimisht kemi përshkallëzim të shkaktuar nga Albin Kurti dhe Deskalim, për të cilin po punohet nga një pjesë e komunitetit ndërkombëtar. Rezultati është një plan tinzar. Kurti lejohet të bëjë diçka, komuniteti ndërkombëtar proteston si diçka, dhe pastaj mbetet një gjë e arritur që ka karakter të njanshëm dhe shpresojnë se do të bëhet realitet politik. Profesor, ku konsiston kjo deklaratë sipas jush? Është këmbë krye postuese kopje propagandës së Putinit në luftën e tij në Ukrainë. Ata çështë vërteta janë të njohur serbët sepse gënjeshtrën e kanë elementin bazë të strategjisë. Jashtë të quajtur baba i kombit serb Dobrica Ćosić ka një sentencë të jashtëzakonshme për gënjeshtrën serbe si virtyt serbe. Ndërkohë, profesorët e ditën e sotme janë parë drejtuesit e listës serbisht të bisedojnë me KFOR-in dhe kanë kërkuar largimin e këtyre njësive speciale të Kosovës. Cili është ky rol i listës serbe në këtë tension sipas jush? Është pak a shumë sikur roli i Wagnerit në Ukrainë. Lista serbska do të duhej që të shpallej forcë politike e jashtëligjshme. Nuk do të duhej të krijohej ç'është e vërteta në fillim, por tashmë është e qartë janë arsyet politike që e kanë prodhuar marrëveshjen e vitit 2013 dhe me atë edhe listën serbska si kal troje në trullin e spektrit politik kosovar. Profesor, sa i përket edhe listës serbe, a pritet që të ketë një rikthim të tyre në institucione? Jo, ata kanë paralajmëruar shurjen e aktivitetit të tyre politik, në rastin natyrisht e mbajnë fjalën, sepse do t'jen pjesë, si thuash, e formacionit të ri politik Lëvizjes Popullore Serbe që pritet ta krijojë së shpejti presidenti serb. Dhe keni parasysh, vetëm pjesa e listës serbske në veri do t'jetë pjesë e kësaj strukture pal serbe. Dhe duket edhe një arsye tjetër pse do ta pushojnë aktivitetin e tyre. Është një pjesë e tyre janë tashmë në listën e State Departamentit Amerikan si figura të implikuara në krim. Oliver Ivanović, si quaj lideri serb i veriut, është vrarë pikrisht nga këto figura drejtuese të listës serbske.